Prej 1 janarit ka hyrë në fuqi ligji për profesionet e lira që i tatohen nga 15 deri në 23% pas britjes së shpenzimeve të gjithë ata që mendonin se me një nip mund t'i shpëtonin taksave. Ajo që në ekonomi shihet si një fashjetike, për majorancë shihet si pabarazi në taksim. Skema e prezentuar është e njëjtë me atë që përdoret për bizneset të mëdha, të cilat e parapaguajnë tatim fitimin bazuar në fitimet e viteve të mëparshme, por 37 deputetë opozitës kanë firmosur padinë në kushtetuese për këtë ligj, të cilin e cilësojnë si një goditje fort kundër profesioneve të lira. Përfaqësuesi ligjor në Partinë Demokratike Marash Logu ndodhet në studio me ne për detajet. Faleminderit zoti Logu që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Nuk është vetëm ligji për profesionet e lira, por së fundmi keni trokitur në dyert e kushtetueses për një tjetër ligj, atë të komisioneve hetimore. Ligjërisht çfarë nuk shkon? Ta filloj me ligjin për komisionet e timora, po. Spari, po themi në vlerësimin ton, pra pasi kemi bërë një analizë të mirë fillë sa i përket ligjit për komisionet e timore, janë vërejtur disa problematika duke filluar që nga mënyra se si erdhi propozimi në parlament. Ju kujtoj që ligji për komisionet e timore është një ligj që derivon, po themi, nga një parashikim i nenit 77.2 të kushtetutës së Shqipërisë, i cili në vitin 2002 kur është miratuar, pavarësisht se është një ligj që miratohet me shumicë të thjeshtë, është miratuar me konsensus ndërmjet palëve. Pra, ka disa ligje ose disa aspekte të kuadrit ligjor që kërkojnë domosdoshmërisht që palët të ulen së bashku, të diskutojnë dhe të miratojnë, po themi, me konsensus ndërmjet palëve, sepse janë të rëndësishme, jo vetëm për atë palë që është majorancë apo opozitë në atë periudhë, por edhe për palët që do jenë në të ardhmen. Pra, spari mungonte, po themi, element shumë i rëndësishëm që ishte një diskutim apo një konsensus ndërmjet palëve. Ju kujtoj që në konferencën e kryetarëve, që është organi më i lartë drejtues i kuvendit, ka pasur diskutime dhe pati edhe një dakordsi që për ndryshime që do bëheshin në ligjin për komisionet hetimore, do ngrihej një komision i posaçëm i cili do diskutonte këto ndryshime dhe do të çonte një produkt që do ishte i dakordsuar dhe konsensual. Nga ana opozitës, nga ana e Partisë Demokratike, janë propozuar edhe emrat e dy përfaqësuesve. Nga ana e majorancës nuk u propozuan asnjëherë këto emra dhe në asnjë rast po themi nuk u bën përpjekje, si më thonë që kjo dakordsi e arritur në konferencën e kryetarëve të materializojë me një komision konkret i cili do mblidhej, do shqyrtonte problematika dhe do arrinte një produkt konsensual. Elementi i parë. Tre elemente janë shumë të rëndësishme. Nga viti 2021, pra nga fillimi i kësaj legjislature, nga shtatori 2021 deri më sot, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka dorëzuar të paktën 8 kërkesa për ngritjen e komisioneve hetimore. Të 8-ta janë rrëzuar, megjithëse kushtetuta e Shqipërisë dhe vendimet e gjykatës kushtetuese e thonë në mënyrë shumë eksplicite që në momentin që 35 deputet, 1/4 të anëtarëve të kuvendit, bëjnë kërkesë për ngritjen e një komisioni hetimor, kuvendi thuhet është i detyruar ta ngrej komisionin hetimor, sepse afërmensh po themi nëse lihet në vullnetin apo dëshirën e një majorancë që ka dëshirë apo nuk ka dëshirë ajo që të vetë kontrollohet apo të vetë hetohet, asnjë majorancë nuk do ta pranonte, se nuk ka një majorancë po themi të paktën në Shqipëri, fatkeqësisht nuk e kemi arritur standardin, po themi që majorancat apo qeveritë kanë dëshirë të vetë kontrollohen apo të vetë hetohen për të parë nëse kanë vepruar apo nuk kanë vepruar në përputhje me ligjin. Elementi i dytë, po themi po ashtu shumë i rëndësishëm, është që parashikimet që ka sot ligji për komisionet hetimore ndryshuar vetëm me vullnetin e majorancës janë të tilla që e vendosin tërësisht nën vullnetin e majorancës nëse do ngrihet apo nuk do ngrihet një komision hetimor. Pra, e merr vendimin majoranca, pavarësisht detyrimit që ka nga kushtetuta dhe vendimet e gjykatës kushtetuese, ngritjen ose jo të një komisioni hetimor. Dhe elementi i tretë, po ashtu shumë i rëndësishëm, ka të bëjë me faktin që edhe nëse pranohet kërkesa për ngrirje një komisioni hetimor, mekanizma që janë parashikuar në përmjet të ndryshime ligjore, praktikisht e bëjnë jo efektiv dhe e pa mundsojnë hetimin e vërtet apo hetimin e plot parlamentar. Pra, keni frikë se sfumojnë të gjithë qëllimin e një komisioni hetimor që ngrihet apo kanalizohet në format të tilla sa që bëhet e dobët opozita, e cila në shumicën e rasteve është ajo që kërkon komisionet hetimore për të shkuar deri në fund të qëllimit. Pa mundsohet hetimi, pra spari do më thënë do jetë majoranca që do vendosë nëse merret apo nuk merret një provë, më përpara ligji parashikonte që kur e kërkon një antar i komisionit prova merret pa votim, sepse sigurisht kuptohet që majoranca ka shumicën e votave dhe çdo kërkesë për marrje një prove tek e cila ata mendojnë që mund të ketë problematik, mund ta rrezojnë.
thirrjen e dëshmitarve, po themi, e kanë vendosur tërësisht në kontrollin politik të mazhorancës, pra në qoftë se opozita kërkon që të thirret për shemb për të dëgjuar kryeministrin, siç ju keni apo zonës kryeministrit, siç ju keni parë kur u zhvilluan mbledhjet, po them apo seancat e komisionit të morë për incineratorët, tashmë do jetë mazhoranca që do vendos thirret apo nuk thirret, po themi, një përfaqësues i lart politik apo një përfaqësues i lart institucional e kështu me radhë. Që sipas jush më shumë gjasa gjithmonë do ta rrezojnë. Sipas nesh, po themi, afërmen shkuptohet që në ato se kur mazhoranca do vlerësoj që mund të ketë, po themi, një lloj problematike për interesin e saj politik, ata do t'i refuzojnë të kërkesa. Ajo që është edhe më problematike, sepse në vlerësimin ton, cënon thelbin e komisioneve hetimore, është fakti që ata kanë parashikuar që me vendim të shumicës, pra me vendim të mazhorancës, mund të vendoset, po themi, që seancat e komisioneve hetimore të zhvillohen me dyert të mbyllura. Thelbi, arsyeja kryesore pse ngrihet një komision hetimor, është të bëjë transparencë, transparencë për publikun, transparencë për median, transparencë për qytetarët, transparencë edhe për institucionet dhe organet e drejtësisë. Duke vendosur parashikime të tilla që sa herë ka mazhoranca dëshirë të zhvillojë mbledhjet me dyert të mbyllura, praktikisht po themi ke rrëzuar një nga elementet apo qëllimet kryesore që kanë komisionet hetimore, që është transparenca. Kanë qenë të gjitha këto arsye, po themi që ne jemi drejtuar gjykatës kushtetuesme si vetmi instrument apo mekanizëm që kemi për të kundërshtuar një ligj që ne konsiderojmë antikushtetues dhe në kundërshtim edhe me praktiken 30 vjeçare tashmë të gjykatës kushtetuese lidhur po themi me komisionet hetimore. E drejt. Dërsa i kthehemi tani asaj për të cilën e nisëm këtë bisedë që ka të bëjë me tatimin e profesioneve të lira. Ku qëndron frika? Në vlerësimin ton ka dy po themi argumente kryesore, po dy linje argumentimi të kryesore pse gjykata kushtetuese do duhet të shfuqizojë ose do duhet të shfuqizojë pjesërisht, se ne nuk kemi kërkuar shfuqizimin tërësisht të ligjit të ri që u miratua për tatimin mbi të ardhurat. Spari, po themi, një element që konstatohet në mënyrë flagrante është pabarazia që kërkon të krijojë ky ligj nëpërmjet shtresës së mesme atyre që konsiderohen si shërbime profesionale, a profesione të lira dhe po themi bizneseve të tjera të vogla, të cilat gjenerojnë të njëjtin nivel të ardhurash. Pra, një biznes i vogël, po themi fruta perim apo ushqimore që gjeneron nga 0 deri në 14 milion lek, deri me 1 janar 2030 do ta ketë tatimin 0. Ndërkohë që një profesionist i lirë, që mund të jetë një avokat, një noter, një mjek, një kontabilist, një stomatolog e kështu me radhë, i cili ka një qarkullim vjetor deri në 14 milion lek të reja, do taksohet ose do tatohet 15%. Pra qartazi, megjithëse kemi të bëjmë me të njëjtin nivel të ardhurash, të biznese me tipologji të ndryshme, varësisht nga biznesi që ti ke apo nga veprimtaria ekonomike që ti ushtron, tatohesh apo nuk tatohesh. Ndërkohë që në legjislacionin e mëparshëm apo në kuadrin ligjor që ishte në fuqi, ishte parashikuar që për gjitha bizneset e vogla, pavarësisht natyrës së veprimtarisë ekonomike që ta ushtrojnë, deri në vitin 2029 tatimi po themi për ta do ishte zero. Pra krijohet një pabarazi tërësisht e pajustifikuar. Edhe për shkak sepse ju e dini po themi që këto profesionet e lira janë njerëzit e vërteta është ndër njerëzit po themi më të arsimuar, më të ditur të shoqërisë, ndër njerëzit që bëjnë përpjekje të jashtëzakonshme për çuar përpara po themi punën dhe veprimtarinë e tyre ekonomike me shumë sakrifica në një vend po themi siç është Shqipëria ku vështirësitë janë nga më të ndryshmet. Në një vend që raporti ndërkombëtar apo statistika, qofshin kombëtar apo ndërkombëtar, thon gjithmonë më shumë po vuan nga brain draini apo largimi i trurit, largimi i shtresave të mesme. Dhe në vend që për këtë problematik ne po themi të ndërtojmë politika të atilla apo legjislacion të atill që i mbështesim dhe ju mundsojmë atyre që veprimtarinë e tyre ekonomike ta zhvillojnë në Shqipëri, miratohet ky legjislacion i cili synon të godas pikërisht shtresën e mesme, shtresën e njerëzve ditur, shtresën e profesionistëve, shtresën po themi që për qenë aty ku janë kanë bërë sakrifica, qoftë në arsim, në kualifikim e tjerë, sepse në këto profesione të lira nuk bëhesh nga dita 1 në ditën 2, po të duhet një kohë shumë e gjatë studimesh dhe kualifikimesh, licencash, trajnimesh e kështu me radhë, deri po themi se arrin të ushtrosh profesionin, siç është avokatia, noteria, përmbarimi, mjekët, stomatologët, kontabilistët apo edhe audituesit ligjor. Pra veprimtaritë të ndryshme që përfshihen në kategorinë e profesioneve të lira. Elementi i dytë, po themi dhe po shkurtimisht, i cili ne vlerësojmë që është problematik, është ai që njihet ndryshe si parimi i sigurisë juridike. E thën thjesht për qytetarët, parimi i sigurisë juridike nën kupton që qytetari nuk mund të jetojë vazhdimisht me frikën që nga dita 1 në ditën 2 mund të ndryshojnë aktet ligjore në ligjore të cilat përketsojnë gjënjet e tij sociale dhe ekonomike. Pra duhet që edhe kur ndryshon legjislacioni
në mënyrë të tillë, si më thonë që përketson apo trajtimi është më pak i mirë se sa ai që ishte më parshmi, kjo të bëhet në mënyrë graduale, në mënyrë po themi që efekti që ka tek qytetarët të mos jetë negativi më njëherëshëm. Ju duhet ne kemi kërkuar në fakt i marrim të dhënat zyrtare dhe jemi akoma në pritje, sepse nga informacionet tona ka më mira profesionistë të lirë, të cilët me hyrje në fuqi të ligjit të ri nga data 1 janar 2024 kanë kërkuar nga qendra kombëtare e biznesit që të pezullojnë aktivitetin e tyre, të likuidohen apo ta mbyllin aktivitetin e tyre. Kjo është efekti, po themi, i drejtë për drejtë që ka miratimi i këtij ligji të ri pikërisht të shtresa e profesionistëve të lirë, të cilët gjithnjë më shumë po flitet edhe në statistika të ndryshme që po largohen nga vendi drejt vendeve të ndryshme që ofrojnë kushte më të mira. Është bërë një diskutim i madh po për shembull për mjekët, të cilët nëpërmjet një ligji që pjesërisht e shfuqizoi gjykata kushtetuese, synohej që të mbanin 5 vite pas studimeve në Shqipëri në mënyrë që të jepin kontributin në sistemin shëndetësor. Po si do i mbash këta njerëz? Do i mbash prodhunshëm apo do i mbash duke u përpjekur që ti ti mbështesësh, ti favorizosh dhe ndërtosh politika të atilla që ata po themi dëshirojnë që ta ndërtojnë dëshirën për të larguar, por të zënrojnë këtu. Pra, atë dëshirë po themi që mund ta kishin disa profesionistë ose që e kanë pasur disa që tashmë janë larguar nëpërmjet këtyre ndryshimeve ligjore, po këtij legjislacioni të ri, vetë se nxisin, vetë se motivojnë. Në qoftë se qeveria shqiptare dhe majoranca po synojnë që të largojë shtresën e mesme të diturit dhe profesionistëve të këtij vendi, po themi të dalë dhe ta thotë shqip që ne nuk i duam këta njerëz. Zoti Logu, më lejoni që të bëj avokatin e qeverisë në këtë situatë dhe të t'ju them unë juve mënyrën se si unë nis për të taksuar profesionet e lira. Sipas zërave të saj, thuhet qartë azi se ju bëni krahasimin ndërmjet profesioneve të lira dhe biznesit të vogël, mirë po majoranca nuk e sheh njësoj. Majoranca e sheh ndër profesionet e lira dhe një punëtor i shtresës së mesme i cili paguan shtetit çdo muaj taksat nga paga e tij dhe sot gjithmonë e më shumë sipas tyre po përdoren profesionet e lira për t'ju shmangur taksave dhe kësaj duke lënë bosh arkën e shtetit dhe duke favorizuar veten. A qëndron ky krahasim që ata bëjnë me detajin tuaj që i çoni gjykatës kushtetuese? S'pare vlerësoj që ky krahasim nuk qëndron. Ju duhet ta dini po themi që një njerëz që ka një biznes dhe një i punësuar ndërmarrin përsipër rrisje që janë të ndryshme. Një i punësuar ka disa rrisje, disa vështirësi dhe sfida që janë shumë herë më të pakta se sa po themi një njerëz që çon përpara një sipërmarrje të tillë, qoftë ky edhe një biznes i vogël. Për shembull, po marrim disa po themi shembuj bazik për ta kuptuar. Së pari po themi një punësuar ka një orar të mirë përcaktuar, po themi të punës. Pra shkon në punë nga ora 8 deri në 4, mund të jetë 9-5 kështu me radhë. Një vetë punësuar ose një biznes i vogël nuk ka orare të tilla, sepse po themi i duhet që gjatë gjithë kohës të jetë në dispozicion të klientëve. Unë jam vetë avokat dhe hy në këtë kategori dhe realisht po themi orarët që ne kemi nuk janë të tilla, po themi orarët që ne mund t'i lejojmë vetes ta fillojmë në 8 dhe ta mbyllim në 4. Një i punësuar po themi nuk ka riskun që i duhet ose nuk ka po themi atë vështirësinë e madhe që i duhet një profesionist i lirë për të siguruar klientelën. Nuk paguan po themi taksa vendore, siç paguajn po themi bizneset e vogla. Nuk ka qera. Pra nuk ka një ser detyrimesh dhe vështirësish, të cilat janë të ndryshme për një sipërmarrës, qoftë ky edhe një sipërmarrës i një biznesi të vogël, ndryshe nga një i punësuar. Nuk ka ditë pushimi. Ka të shtuna e të diela, po themi, kur ke një biznes të ndih që duhet ta qosh përpara dhe duhet mendosh për të paguar qeran, ujin, energjin, taksat vendore, duhet paguash punëtorët e tjerë e tjerë. Pra vështirësit, sfidat me të cilat përballet një sipërmarrës janë tërsisht të ndryshme nga ato që ka një i punësuar, qoftë ky po themi edhe një i punësuar në shtresën e mesme që ka një nivel të ardhurash të kënaqshëm. Kështu që ky lloj krahasimi më duket krejtësisht i pagjendur dhe i pabazuar, po them, në asnjë të dhënë statistikore, por vetëm ndoshta një perceptim të gabuar që mund të keni individ të caktuar që kanë menduar për miratimin e këtij drafti ligjor që tashmë është ndërruar në ligj. Kjo e para. E dyta, në vendet e Bashkimit Evropian, ku ne aspirojmë të integrohemi, sipërmarrjet e lira, sipërmarrjet e vogla, mbështeten me politika, po themi, favorizuese fiskale. Nuk mendohet po themi që ndaj këtyre supermarketeve të vogla, ndaj po themi supermarketeve të lira, të ketë shtrëngime të tilla, po themi që këto supermarket ne ti dëmtojmë apo njerëzit i demotivojmë për të krijuar një biznes po themi të vogël apo për ndërtuar një supermarket që prodhon mirëqenie, që prodhon punësim dhe që prodhon sigurisht edhe një lloj zhvillimi qoftë edhe për shoqërinë, sepse këta realisht shtresat profesionale janë njerëz po themi që i kontribuojnë shoqërisë në përditshmërinë e tyre me aktivitetet që ata ushtrojnë. Shkurt, thjesht, kuptueshëm. Faleminderit zotë Logu. Faleminderit ju.